U takuam me kryetarin e Ligës Demokratike të Kosovës, profesor Isa Mustafën. U takuam dhe u dakorduam që të takuam edhe nesër në seancën e kuvendit, por për ta zgjedhur qeverinë e re dhe në këtë mënyrë ta jetësojmë institucionalisht ndryshimin e madh politik të 6 tetorit. Ne tashmë e kemi nënshkruar marrëveshjen, jemi marrur vesh për të gjitha, përveç se për harmonizimin e programit, edhe për ndarjen e përgjegjësive në kuadër të qeverisë së re, ku ne do të bashkëqeverisim. Kryetari Mustafa do të mbaj mbledhje të këshillit të përgjithshëm. Unë si kryetari lëvizjes dhe vendosje, përsa u njoftova se kanë filluar përgatitjet për organizimin e referendumit në lëvizjen vetëvendosje, sepse kështu e kërkojnë përkatësisht statutet e dy subjekteve tona. Unë ju falenderoj të gjithve për durimin dhe për përkrahjen që keni treguar gjatë këtij procesi, i cili nuk ka qenë i lehtë, por megjithatë ka qenë shumë më i sigurt se sa që është menduar ose transmetuar. Unë falënderoj kryetar. Falënderoj gjithë juve që po na përcjellni edhe sot dhe që na keni përcjelluar gjatë gjithë kësaj kohe të negocimit me lëvizjen vetëvendosje. Ne kemi arritur marrëveshje, e vlerësojmë se është një marrëveshje e mirë, që është në dobi të Kosovës, është në interes të ndryshimeve cilat domosdoshmërisht duhet të ndodhen në vendin tonë. Vlerësoj se marrëveshja është rezultati i mirë kuptimi edhe një punë të përbashkët mjaft gjatë me liderin e lëvizjes vetëvendosje, zotin Albin Kurti, por edhe me bashkëpunëtorët e tij. Kemi hulumtuar gjithë alternativat, gjitha mundësit, kemi ardhur bashkarisht në një zgjidhje të cilën e vlerësojmë që është zgjidhje në interes të Republikës së Kosovës, dhe ajo që dëshirojmë të ardhmen është që kjo qeveri të jetë e suksesshme dhe të realizojë pritjet e qytetarëve para saj. Faleminderit.